Mira persona në Hong Kong jetoj në kuti për shkak të çmimeve në stratosferë të apartamenteve. Hapësira e tyre e banimit është shumë e vogël, duke bërë që kuzhina dhe tualeti të bëhen njësh. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Këto kotece krijohen në mënyrë të paligjshme nga pronarët e shtëpive që e ndajnë një shtëpi në kuti të vogla. Edhe pse janë tepër të vogla, këto hapësira kushtojnë rreth 250 euro në muaj. Kriza e apartamenteve në Hong Kong ka bërë që rreth 200.000 persona të jetojnë në vetëm 2 metra katror hapësirë.